Edi Rama përplaset ashtë për me ambasadorin në Rusë në këshillin e sigurimi të kombeve të bashkuar, a shkaki debateve me skurin ministrit shqiptar dhe përfajsu e si të Rusë të bëfja i Volodomir Zelenske dhe Bujar Osmanit para antarve të këshillit të sigurimit. Vendimi i Shqipërisë në bajtës e presidentës e këshillit të sigurimit, për të fordur presidenti Ukrajinës dhe kruetari o Sobëhes, jështë ministri i Shqiptari ashtëm i Macedonisë Veriut para antarve të kësës u kundështuan nga Rusia. Doja të na shpjegoni pse i është dhënë për presidentit të Ukrajinës. Nëse bëni këtë, atëherë do të përbaleni me praktika shkeljese. Këtu ka një shkelje flagrante, sepse kjo shkelje ka rezike në kësë, sepse rezikon të kthejet në një shfaqje. Kjo e sotmja do të jetë më shumë një spektakl. Ne nuk kundërshtojmë pjesmarin e Zelenskit, por të bëhet si pas regullave. Presidenca Shqiptare ka të reguar shkelje flagrante. Shqipëria s'ka mundur të mbaj një gjëtë t'jilë sotë. Pra lajmërimeve të Rusisë, Edi Rama si udhëheqës i debatit të nivelit të lartë me praninë e krerëve të 50 shteteve ju përgjigj. Që të bijem dakord, ju ndaloni luftën dhe Zelenski nuk merë fjallën. Kjo vjen nga ditë shka që keni bërju. Doja të sigurea kolegët rusë që nuk është veprimi presidencës shqiptare, por vijimësi e politikës së konsoliduar, që është në përputhet të plotë me politikat e këshilit. Oso bëjë lua një rol të rëndësishëm, është këtu falë kontributit të sajë në këtë takim, i cili konsiderohet si thelpsor, për falësue si oso bëjës është shqiptar nga Macedonia e Veriut, nëse do të ishit i qartë se cili është problemi do të doja të undihmoja. Ju po veproni si kryetari këshillit të sigurimit, nuk po flisni si përfajqisua si Shqipëris. Objektivi juaj është të zhvilloni një takim, si që sankcionohet në regulore. Sa po ju përgjigja pasi mu drejtuat si kryeministri Shqiptar dhe pasi filluat të thonit gjera të pasak lidur ma të lidur me atët është procedura këtu, nëse nuk doni që t'ju përgjigjim në cilsin e kryeministrit Shqiptar, mos më provokoni. Zoti kryetar, ju drejtojmë vetëm si kryetari këshillit të sigurimit, as njëherë si kryeminister, ju lutem për mbauni nga vlerësimet politike. Folët për nato për faktin që Shqipëria është në NATO, për vëndet që vinë këtu, kjo nuk ka të bëj fare me rolin tim në këshillin e sigurimit. Nga të rëzë e këshillit të sigurimit, kërëjmin e si thasë ndalimi e agresionit të palishëm rusë në Ukrajin, duhet të jetë angazhimi të gjithu dhejzve, pas e i përbën një kërcenim për sigurin dhe ekonomi botërore. Të gjithë duhet të luajnë në rolin e tyre. Shqipëria është një vend i vogël. Mbështetja jone e vazhdueshme për Ukrainën mund të mos ndryshojë dinamikën në fush betej, por kontribuon për të mos së shpërblyer agresionin, për të mos pranuar aneksimin edhe për të mos lënë atë që është e qartë të kthehet në ditë shka të dyshimt. Ne mund të kemi pikpame të ndryshme për mënyrën se si do të shkojmë drejt paqes, por si mund të kemi mendime të ndryshme mbi atë që është agresori dhe atij që është i agresuari? Në praninë e tij të parë fizike në Këshillin e Sigurimit të Volodymyr Zelenski, kërkoi pezullimin e vetos ruse pas e si pasi sipas tij ajo dëmton funksionimin e Organizatës së Kombeve të Bashkuara.